Mister shpërshëndetje. Mirësuj gjendëm edhe në këtë video së bashku. Sot do flasim për mungesën e vetëbesimit, sepse sikurse dhe temat e lidhura me stresin ose me mendimet negative, edhe tema e mungesës së vetëbesimit është një temë për të cilët shumë djegës të mi më shkruajnë shpesh. Dhe unë ju falenderoj që shkruani në inboxin tim për të tilla tema dhe ju inkurajoj që t'i flasim dhe hapur këto shqetësime, sepse janë shqetësime që i rëndojnë të gjithë, ma di dhe në komente, ku do nuk është problem, do të veja unë që t'i fshej më, sepse janë çështje që prekin gjithë njerëzimin. Kështu që ju falenderoj dhe pikë së pari, duhet të ndajmë që thash vetëbesimi është diçka që i prek të gjithë. Shkaqet janë të ndryshme. Madje ndodh që vetëbesimi shfaqet edhe te personat që janë me një karakter të fortë, le të themi, mund të jenë suksesshëm, mund të jenë njerëz energjik, produktiv. Ndodh momente të caktuara që ata mund të hasin mangësi vetëbesimi. Kjo përveç shkakun, sepse së pari duhet ta kuptojmë që shkaku është emocional. Dhe emocionet njëherë janë lartë, njëherë janë poshtë, pra gjithmonë janë të luhatshme emocionet. Njësoj ndodh edhe me vetëbesimin. Pra, gjëja e parë që duhet kuptojmë nga ky gjë është që një person që ka vetëbesim të ulët, nuk është se ashtu do vazhdoi për jetë. Është thjesht gjendja e tij emocionale, pra problemet e tij emocionale të momentit, që mund të jenë të rënduara, mund të ketë një vakum në vetvete, është shumë ndjesi të tjera të luhatshme, duhet i ritheksojmë, që bëjnë ata që të jetë, le të themi, në një situatë me vetëbesim të ulët. Por mund të ndodhë që ky person mund të rritet emocionalisht, mund të ketë një motivim të caktuar, sikurse edhe na pikpamja e arsyetimit dhe vetëbesimit i rritet. Pra, ndodhë që ai mund të rifitojë vetëbesimin. Gjëja e dytë që duhet kuptojmë është nga na vjen kjo luhatë emocionale, pra thamë, vetëbesimi është çështje emocionale, pra kujdes, nuk është çështje mendore, se shumë persona e keq kuptojnë, kujtojnë se duke mos pasur vetëbesim ka një problem mendor, absolutisht jo, është problem emocional. Dhe shkaku, thash mund t'jenë arsye të ndryshme, por të paktën në konstatimin tim, shkaku më i zakonshëm, do thoja, që le të themi është i pranishëm në shumë raste që unë njoh dhe kam trajtuar, vjen prej frikës. Dhe më sakt është frika e akumuluar në pavetdije përgjatë fëmijërisë. Çfarë do thotë kjo? Le ta trajtojmë shkurtimisht. Tani, përgjatë fëmijërisë, kuptohet ne jemi edukuar nga prindrit tanë, kryesisht, në mas të gjërë. Dhe qa mund të kënë ndodhur me prindrit është që në shumë momente, kur ne nuk kemi vepruar mirë, pra kur nuk kemi bërë gjën e dur, ose kemi bërë një prapësi, prindrit mund të jenë revoltuar, mund të jenë treguar të ashpër, mund të jenë treguar të sert, na ka vënë para shumë përgjësi, ma dhe ndoshta edhe na kanë dëshkuar më shumë se ç'duhet ndonjëherë. Dhe kjo na ka sjell, le të themi, një dhimbje emocionale. Këtu nuk po gjykojmë nëse kanë bërë prindrit sakt apo gabim. Në video të tjera në lidhje me vetëbesimin e fëmijët, unë shpjegoj që disiplina, pra rregulli ndonjëherë dhe errësia është domosdoshme për fëmijën, se ndryshe nuk edukohet vetëm me një liri absolute. Duhet gjithmonë një balancë midis dashurisë dhe disiplinës. Por ç'a ndodh me ne qenjet njerëzore është që ne priremi që në fëmirin ton të akumulojmë në pavedije emocionet që janë më të forta. Dhe në fakt emocioni më i fortë që ekziston është frika. Këtë duhet ta kuptojmë. A thamë më shumë emocionale, tani thamë nga e ka burimin shkakun dhe pam që kanë nga frika. Pse? Sepse frika është emocioni më i fortë njerëzor. Dhe gjatë fëmirisë ne kemi gjithmonë tendencën të kemi memorizuar më së tepri momentet e frikshme se sa momentet e afeksionit. Ma di unë
di shumë raste nga persona që këshilloj që nuk i mbajnë mend fare momentet e bukura me prindërit e tyre. Nuk e mbajnë mend që babai ose mamaja mund të kenë sakrifikuar, e çonin në shkollë, ushqenin, ishte smur, kujdeseshin për të e tjera. Ka persona që kanë harruar fare, jo sepse ata nuk janë mirënjohës ndaj prindërve, por sepse ata, si të thuash, janë të mposhtur në emocionet, duke qenë se mbajnë mend më së tepërmi emocionet e frikës. Momentet kur prindi ia treguar të ashpër, të rrept, strikt, kur e kanë dënuar e kështu me radhë. Ky emocion i frikës gati gati ndonjëherë është ajo errësira që e mpaka të dritën. Më kuptoni? Dhe kjo na e sjell ne mungesën e vetbesimit. Kjo ndodh që shumë njerëz i bëjnë të ndjenjë që o prindrit s'më kanë dashur ndonjëherë. Prindrit vetëm më kanë qortuar, prindrit vetëm më kanë thënë mos bëj ashtu, bëj kështu, bëj atë, mos bëj këtë e kështu me radhë. Dhe kjo sjell si që tham, një akumulim të frikës, dhe kjo frikë shpesh është gati gati si një përzierje, pra një miks frikërash, ku pikë së pari është frika për shumë ndaj gjykimit, që dominon, pra, që ose bëj këtë, do më gjykojnë, sepse na kujtojnë që prindë nga ka gjykuar, ose frika ndaj taljes, ose frika ndaj mos vlerësimit, frika ndaj gabimit, frika ndaj dështimit. Të gjitha këto, do më thënë, filizat e tyre, rrënjët e tyre i kam pikërisht në fëmijëri tek raporti i jonë prindëror. Ndaj mund të na ndodhë në njërë që në situata të ndryshme, që mund të jenë situata personale, por edhe profesionale, ne të kemi këtë frikën e dështimit. Pra një frikë që po e bëra këtë unë do dështoj, po e bëra këtë do më tallin, po e bëra këtë do më gjykojnë, po e bëra këtë mund të mos ka dalë dhe o bobo si do dalën para të tjerëve, do turpërohen. Këto na vijnë nga fëmijëria të dashur miq, janë emocionale dhe se si ti mposh në ato kërkohet një punë e madhe me veten, sidomos edhe me unë do sugjeroj përveç trajnuesve dhe këshilluesve të profesionit të tillë që umbuloj në raste të caktuara mund të duhen dhe psikolog, në raste më të agravuara pastaj mund të duhen dhe mjek psikiatër. Pra, është një punë me veten që duhet trajtuar dhe nuk kemi pse të kemi mëndroje, domethënë. E kam përsëritur dhe përsëri shpesh, sikurse është shëndeti fizik, është dhe shëndeti mendor, është dhe shëndeti emocional, është dhe shëndeti shpirtëror. Pra, shumë njerëz duhet të gjejnë mënyrat. Pse përmendet edhe shpirtëror, pse shumë njerëz shkojnë në kish ose në institucione tjera fetare? Shkojnë pikërisht për shëndetin shpirtëror, shkojnë që të lidhen me një gjë më të madhe se ekzistenca e tyre, sepse duan të jenë mirë shpirtërisht. Pse shkojnë në palestër, pse shkojnë te doktori, ëh, se të ndihen mirë fizikisht. Pse shkojnë te psikologu, te trajnuesi, te këshilluesi, te psikiatri, që të ndihen mirë emocionalisht dhe mendërisht. Pra janë të gjitha këto instrumente dhe institucione që shërbejnë për mirëqenien dhe shëndetin e njeriu. Ne kemi vetëm përgjegjësi si qytetarë të këtij shembulli të 21, edhe pse në një vend mesatar, ballkanik, siç mund të jenë Shqipëria ose Trevat, le të themi ku gjithë bashkëkombasi shqiptar jetojnë, që mos i shohim më këto profesione si të paragjykuar, mos kemi ndroje, mos kemi atë frikën prap që na buron fëmijëria që po të vetë te psikologu do më gjykojnë ose po të vetë të marr këshillim, këshilluesi do ose trajnuesi do kujtojë se unë nuk jam i zoti ose e zonja. Duhet i heqim këto bariera dhe duhet të jetojmë më shëndetshëm. Tashmë që ne dim nga na buron frika dhe burimin më të madh thamë ka dhe fëmijëria, duhet ta kuptojmë që nuk është as për fajin ton, por nuk është as për fajin e prindërve tan. Sado gjërat zituara, sado gabimet kanë bërë prindrit, ata janë njerëz si ne. Në fund fundit kanë pasur edhe sfidat e tyre me radhë. Por ama duhet jemi më shumë mirënjohës për faktin që janë asollën në rritën deri këtu ku jemi sot. Dhe kjo duhet mjaftoj që ne t'i falim. T'i falim sepse të gjithë gabojnë, sikurse edhe ne gabojmë. Por ama çfarë mund nuk mund t'i falim vetes, është t'i lëmë problemet tona të patrajtuara. Ta lëmë shëndetin fizik të patrajtuar, ta lëmë shëndetin mendor të patrajtuar, ta lëmë shëndetin emocional të patrajtuar, dhe ta lëmë shëndetin shpirtëror të patrajtuar. Ne duhet të marrim masa, të jetojmë një jetë më të shëndetshme. Në qovë se ne jetojmë shëndetshme, do kemi kaluar të blokjesat, më falim blokimet e frikës, këto që na mbajnë pezun e të kaluarën dhe na bëjnë të pafuqishëm. Të pafuqishëm se i fëmija i pambrojtur, sepse realisht na kthejnë në fëmijëri, na duhet vetë i pafuqishëm se si fëmijë gati i pambrojtur, kur kemi mangësi vetbesimi. Dhe t'ja dalim përpara duke u marrë me veten, duke trajtuar veten, dhe mos kemi turp, as ndroje, as gjë të kërkojmë ndihmë. Sigur se ju po më kërkoni dashur miq,
Dhe unë ndaj me kaq kënaqësi këtë ndihmë, sa herë që gjej pak kohë, momentalisht jam gati mes natës ku fëmijët e mi po flenë dhe po gjej këtë moment për të ndarë të vite me ju. Pse po e bëj këtë? Sepse të tjerë individ përpara me më kanë ndihmuar mua të kaloj këtë sfida, fal Zotit. Dhe unë po gjej gjithashtu një lloj le të themi shërbimi për ta kthyer të mirënjohje me kaq kontribut sa mund t'jap. Uroj që këto video t'i shërbejnë, në qoftë se doni të punoni me mjekësisht, ju sugjeroj gjithmonë të drejtoheni tek specialistët. Tek specialistët e certifikuar, të kualifikuar për këto fusha. Në të kundërt, drejtoheni librave dhe unë prapë do përsëris këshillën time ndaj leximit. Leximi është ushqim për trurin. Është ushqim për shpirtin, është ushqim i mjaft efikas për një shëndet mendor dhe emocional të avancuar. Dhe unë së fundi kam zgjedhur një libër që është për vetë zhvillimin, i rrugëzidhja. Linqet e këtij libri gjeni edhe në fund të kësaj video. Në qoftë se doni këtë material, është i gatshëm në të gjithë botën, mjafton thjesht ta klikoni dhe ta porositni. Është një libër ku po marr goxha komente të papritura. Shumë mirë dhe më bëhet shefi. Ju inkurajoj sërish e keni këtë detyrim vetes të merreni me veten. Bëhuni gati gati mjek të vetes tuaj, sepse askush nuk mund ta bëjë dot më mirë se ju në vendin tuaj. Dakord miq, unë ju falenderoj shumë që më ndiqni. Mirupafshim në video të tjera, do ndaj me kënaqësi. Deri atëherë, gjithë të mirat dhe mirupafshim. Mirudakofshim.